ashtu ka përfunduar protesta e opozitës në Serbi. Ata ishin futur pa paralajmërim në një nga hyrjet e radio-televizionit publik, për të cilin thonë se nuk raporton për protesta kundër qeverisë së presidentit Aleksandar Vučić. Policia ka zbrazur letkatet e tjera përveç asaj ku ishin deputetët dhe liderët e opozitës. Në fund të gjithë, punëzorët me forcë dhe pati përplasje. Protesta kishte nisur si zakonisht një herë në javë dhe qetë, i dhan ultimatum presidentit Vučić disa ditë fillimisht, por duket se nuk ishin durim dhe pas qëndrimit para televizionit një pjesë gjetën një hyrje. Ata dëshironin 5 minuta transmetim, por kjo nuk ndodhi. Kjo është era parë që protestuesit janë futur në televizionin publik në Serbi për të kërkuar që të jenë mysafir dhe është incidenti i parë serioz që kur protestohet kundër presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Liderët e opozitës deklaruan se kjo është fundi i Vučić dhe ftuan të gjithë qytetarët të mbledhen rreth televizionit. Radio Televizioni i Serbisë ka moto të saj në fjalin e drejta juaj për të ditur të gjitha. Ne si qytetarë kemi ardhur këtu vetëm për të marrë atë që na takon dhe për t'i thënë Vučić se ky është fundi i regjimit dhe gënjeshtrave të tij dhe se ne duam vetëm liri për të thënë ato që mendojmë. Policët megjithatë zbatuan urdhrat. Protestuesit kënduan himnin dhe këngë për Kosovën. Njësitë speciale, gjendarmeria, njësitë të ndërhyrjes së shpejtë rrethuan ndërtesën dhe protestuesit qëndruan për disa orë duke rezistuar. Ata paralajmuan vazhdimin e protestave në kohën kur të dielën presidenti do të mbajë konferencë të jashtëzakonshme. Idris Seferi, ABC News, Belgrad.